Kjo e hën, duhet të ishte një ditë pune e zakonshme për administratën, por qeveria vendosi që data 21 mars të jetë pushim së bashku me të martën që është festa e Novruzit. Këshilli i ministrave arsyetoi që meqense fundjava dhe marta janë ditë zyrtare pushimi, të përfshihet edhe hëna si e tillë. Kryeministri Rama tha se kjo do të bëhet për kursim të energjisë, pasi për 4 ditë radhazi institucionet publike nuk do të shpenzojnë energji elektrike. Pra kjo është një fundjavë gjatë për administratën e cila në fakt ka shumë ditë pushimi, nëse krahasoj me vendet e Europës. Shqipëria renditet një ndër vendet me më shumë ditë pushimi zyrtare, por në rajon ja kalon vetëm Maqedonia e Veriut. Vendi ynë ka plot 14 ditë festa zyrtare pushimi për administratën dhe sektorin privat. Avantazhet e ditëve të pushimit kanë të bëjnë me faktin se njerëzve u jepet më shumë kohë për të qenë me familjen, si dhe për t'u dedikuar argëtimit. Ekspertët e sjelljeve sociale thonë se ato gjithashtu shërbejnë për të rritur ndër veprimin social dhe produktivitetin, por kanë edhe anën tjetër të medaljes pasi ndikojnë në ngadalësimin e transaksioneve që mund të bëhen përmes bankave, si dhe për sektorin financiar. Ky është kalendari festave zyrtare të vitit të 2022 në Shqipëri, i publikuar nga Banka e Shqipërisë. Për rastet kur festat zyrtare bien në ditët e pushimit javor, të shtunën apo të dielën, dita e hën është ditë pushimi.